duke nisur nga prioriteti i parë dhe madhor, ai i ndalimit të shpopullimit të vendit, dhe duke vazhduar në prioritetin tjetër, po aq të rëndësishëm, siç është rritja e pagave dhe pensionit. Ky është një prioritet i Partisë Lirisë, duke nisur nga fakti që qeveria aktuale nuk e bëri gjithë përfshirëse apo përfituese rritjen ekonomike gjatë 10 vjetëve të qeverisë së saj. Vetëm bot krahasojmë disa periudha e qeverisje, do të shikojmë se ky është një fakt i padiskutueshëm që kjo qeveri nuk ka pasur as vëmendjen për të bërë rritjen ekonomike gjithë përfshirëse. Pse kemi arritur që qeveria mos të rrisë pagat? Pse qeveria nuk ka arritur të rrisë pensionet me të njëjtin ritëm apo të paktën të rrisë pensionet dhe pagat me ritmin e rritjes së ekonomike? Përkundrazi, po të ishte mbajtur ky ritëm i rritjes së pagave dhe të pensioneve, siç qeveritë më parshme, pagat dhe pensionet do të ishin më të larta se mesatare e rajonit. Dhe atë sigurisht që ajo që është më rëndësishme që qytetarët duhet të pyesin dhe thonë pse ekonomia sipas qeverisë aktuale lulëzon dhe pensionet dhe pagat janë nga më të ulta në rajon. Atëherë qeveria sigurisht që ka në dorë rritjen e pagave dhe pensioneve. Por pensionistët dhe punonjësit kanë në dorë diçka shumë herë më të madhe. Me qindra dhe mijëra pensionistë, mbi 50.590 pensionistë kanë në dorë me votën e tyre të votojnë një qeveri e cila do të kujdeset